Pra me njëherë duat të ngucë ty për disa duke u bazuar në analizën që ti bën në mënyrë të natyrshme, në shkrimet, në prezencat për televizione, por edhe qoftë duke parë kështu në vetë vetën tënde, për një pyetje që ka një nevoj për një përgjigje po thuaj ultimative tani, jo se të shofim Filxhanin, po si në këtë ngjarje që po ndodh, është rënja e Veliajt e pashmangshme? Shiko, kam një përgjigje me dy pjesë për këtë gjë. Pra pjesa e parë sigurisht që ne po ta bënim të debat në një studio në një vend për te Shqipërisë, përgjigja do ishte thjesht po tashmë ka rënë. Çështja është që këtu ne jemi në një vend ku përgjegjësia përpara opinionit publik, që është e para mendoj unë. Pra përgjegjësia aty që zgjidhet paguhet nga taksat tona. Një. Dhe e dyta, nervi reagimit qytetar janë zgjësuar. Dhe në këtë mënyrë mendoj që rënja nuk varet më nga bëmat apo nga veprimet, aktet e një zyrtari të zgjedhur, por varet nga rrethana, nga koincidencat e tjerë e tjerë. Pra, për mua, për shembull, Velia duhet kishte rënë që kur ishte ministër i punës dhe i mirëqenies sociale, kur bërë një dasë maraton, dasën që zakonisht e bëjnë futbollistët e Premier Ligës ose aktorët e Hollywoodit, këta të rinjt, jo të vjetrit, pra një dasëm në disa seri. Dasëm Gjirokastër, dasëm Pez, etj. Do të binte konceptualisht si figurë politike. Do të binte nga posti. A tjetër që duhet kisha dhënë dorëçi në momentin që del një gjë e tillë. Sepse kemi shumë raste kur festa të tilla që thashë ju shkojnë rockstarve apo hyjeve të futbollit e bën një politikan i zgjedhur, këtu ruhet morali i një shoqërie, jo moralin kuptimin e qartë, morali i pranimit të përgjithshëm. I përgjithësisë, sepse është i demokraci përfaqësuese, nëse përfaqësuesi që paguhet nga ne që kemi çuar të administroj lekët tona, jeton pra në një realitet tjetër. Lejon vetes një ekstravagancë të këtyre dimensioneve. Mjafton vetëm një pyetje, përgjigja e cilës është asgjësuese sido që të ishte përgjigja. Pra, po i jete parat. E bët këtë gjë. Nëse do thoshte me lekët e mia, çdo analizë nxirrte që këto nuk janë lekët e tij. Në qëse do thoshte, ma bën dhurat, kush ta bëri dhurat, sepse hynë direkt konflikt interese përsa ko e i zgjedhur dhe administron një budget saktuar. A i zgjodhi thot që janë me parate mamas. Pra, dhe këtu, kjo kaloi, fani, u bën këshu meme, etjere, etjere, po përgjësia të zerë. Erio Velia për mua ka rënë që kek skandali i landfillit Sharës i pari, pra kur humbi jetën Ardit Gjoklej. Qarë kishim aty? Aty kishim një pasuri publike, që ishte edhe në administrim një privati, që ishte funksionar lokal i Partisë Socialiste, ishte edhe në patender pra prokurim, dhe ky privat punësonte në atë landfill minoren, pa sigurime shoqërore, pa kontratë pune, pa zgjë. Dhe gjithë kjo me licencë dhe leje nga kryetari i bashkisë. Humbja e një jete në çdo qytet normal, që zbulon më pas dhe rrethanat si ka ndodhur, çon në dhënën e dorëheqjes. Mund ta kishte dhënë dorëheqje edhe për gjëra shumë të vogla. Por shumë mendoj që do bëhe skandal në Itali, apo në Francë, apo në Gjermani, nëse një kryetar bashkie i Parisit, i Berlinit, apo i Romës, ditën që operohet në spital, në të njëjtën kohë mbjell pemë në qytet. Pra kjo është pse, do më thënë, se kur e themi shumë nuk duket e rëndë, po mirë se një kronikë është. Kjo është ta trajtosh atë që të paguan, pra qytetarin, si idiot. Pra ti thuash që shiko, unë dhe operohem dhe mbjell pemë. Edhe martohem, edhe shkoj në punë, po atë ditë. Edhe jam në Japoni, po edhe po inspektoj një shkollë. Pra mos kesh pik respekti për ata që të shohin, se minimumi ti mundohesh ta veshësh e bën një ditë më mbrapa, se propagandën ti do e bësh, ti do e bësh. Dhe më rënda këtu kush është? Është mira ai që e bën. Por dhe ata që e transmetojnë këtë gjë e din fare mirë që ai nuk është aty, sepse është spital. Apo është Japoni, dhe prapë e hapin sikur është. Pra, do mjafton të kaq që një politikan të ishte i diskredituar për mënyrën si e trajton votusin e ti, punëdhënësin e ti, sepse i përmashtron punëdhënësin në të rast. Dhe duke vazhduar unë shumë pak për të kaluar, jam i bindur në shpjegimin të zonës së dytë të kësaj përgjigje. Këtu po artikulohet, ndoshta jo në mënyrë të zëshme, po ka një mendim të brendshëm të pafuqisë që kemi ne për të
patur pritshmëri të lartë nga demokracia e vendit tonë. Dhe po artikulohet një koncept i tillë që ata do bien mbi veten e tyre, si më thënë, do të bëjnë një rënje si kullat mbi veten e tyre. Po që si koncept mua më duket prap disfatist në një sens. Është fatalizë disfatist, është fatalizë disfatist sepse thash, çka ka ndodhur? Domethënë duke qenë se skandalizë skandalin, propaganda ai është mbivendosur realitetit, pra ne po flasim për gjëra që ne i dimë të gjithë, që ai nuk është dhe bën sikur është. Ne e dimë që s'kishte nevojë ndaj tregonte SPAK-u se ku shkojnë lekët e tendrave të bashkisë. Ne e dimë se si shpërndahen para kesh për media të caktuar, gazetar të caktuar, si bën fushatat, kush i blen, si i blen, sepse këtu jetojmë. Qyteti është i vogël dhe të gjithë e njohin njëri tjetrin. Dhe megjithatë të gjithë bëjnë sikur, a shikoj se ligji, nëse timi provon që kjo është kështu, atë po përgjegjësia jon kush është? Po instinkti jon i gazetarit kush është? Të që thoshte Montanel, që në fakt nuk kam, po instinkti im, informacioni im më çon të unë duhet ta them një të vërtetë kur ajo është e tillë. Kështu që kjo është dhe mund duket disfatiste, duket fataliste, kjo gjë që të presim që këta të hanë kokat e njëri tjetrit apo të zënë njëri tjetrin poshtë. Por mendoj që jemi në një pikë kritike, me që përmendë demokracinë, një pikë kritike. Pra, unë mendoj që ndoshta dhe kemi kaluar kufirin e rënjes përfundimtare në një autokraci. Domethënë ku vetëm propaganda ka vlerë, dhe ku, sepse është dhe ky moment tjetër. Dakord, e përjashtojmë për një moment që këta janë të pa skrupull, janë të pa cip, pa dinë pa iman, siç thot Edi Rama, dhe nuk i japin dorëç. Pra, nuk i rruhet, siç mendojnë njerëzit. Në qoftë se do të kishte zgjedhje të lira, sigurisht që këto që i dim, ne i dim dhe njerëzit. Nuk besoj se voton të njëri dikë që tallet në këtë farfeje me paranë publike dhe me jetën e njerëzve, por këtu nuk ka zgjedhje, sepse prap citoj kryeministrin, ta vjedhin Shqipërinë për të vjedhur vota dhe vjedhin vota për të vjedhur Shqipërinë. Se ku shkojnë ato para? Shkojnë për vota. Dhe kur jemi këtu, natyrisht që ky segment i fundit, sado i gjatë është ai, sado i shkurtër i kryeministrit në këtë mandat të tretë, me një dëshirë të dallueshme, po thuaj narciziste, për të marrë një mandat të katërt, si më thon ky sensi i pa autokontrolluar i shakas së madhe, le të themi, të madhërisë që ndodh, i shakas së mbretit në një sens. Më bën mua të pyes, Mandi, të shqetëson ty segmenti i fundit i pushtetit, mund të bëj ai dëme të parikuperueshme, dhe në qoftë se ky term, dëme të parikuperueshme, për të pandrejshme, nga një qeveri arshme, sa do e mirë që mund të jetë ajo. Kur unë bëj një pyetje të tillë, për shqiptarët që janë në shtëpi tani, dhe nuk duan, do të thonë, kanë qef Big Brother, programi Mizerabël, ku të tjera natyrisht, edhe këtë kacafytjen politike. Këtyre që të bëhet vizuale për ta, ç'është një dëm i parikuperueshëm sipas mendimit tënd? Ose faza e një dëmit parikuperueshëm? Shikoj, unë mendoj që nuk i ka mbetur më gjë për dëmtuar në atë shkallë sa mund të jetë dikur e rikuperueshme. Ajo që thoni ju për qytetarët, mund ta krahasoja me, se disa qytetarë që shohin Big Brother për shkakun dhe kanë edhe shtëpi te kullat që janë Milan dhe ndjejnë erën e urave të zeza që derdhen, ne jemi vetëm qytet që na kalojnë urat e zeza mes për mes. Qytetet, dhe kjo nuk u bën përshtypje, sigurisht nuk u bën përshtypje, as ajo që ndodh rreth e qark. Një gjë e tmerrshme pa ndodhur në 97. Pra humbja e parave. Një gjë të mëshme ndoshta mund ndodhi një fluskë ndërtimeve, që do të çojë në, po themin, faliment ose në kolaps gjithë ata që paratë e tyre i kanë investuar, paratë vetë ndershme, flas, në imobiliare, sepse Shqipëria nuk ka një alternativë tjetër ku ti të investosh disa kursime, pra nuk ka as bursë, nuk ka as industri prodhuese, nuk ka as vende tjera, dhe vetëm në mënyrë më e shkurtër dhe më e thjeshtë është blini një apartament, jepe me qera, mund të arishezësh kur ngrihet çmimi etj etj. Po gjithë apartamentet që janë marrë, gjithë gjë që është bërë me qera, nëse fuska ndërtimit plas, pra nëse fuqia blerës së bie dhe këto mbeten stoqe, sigurisht që njerëzit do humbin diçka. Pra këto janë, po këto nuk janë sinjale. Kjo ndodhi katastrofa. Pra ku ndodhi katastrofa, ata nuk do shohin gjë, se nuk do jenë aty. Do t'i ketë zën gurët, poshtë edhe nuk do ta kuptojnë. Është si tërmeti. Çështja është që ti kur ndjen shenjat e një tërmeti, një katastrofe, çfarë masësh merr? Do unë them që nuk them që shqiptarët nuk i shohin, nuk i lexojnë. Por them që janë dhe të pafuqishëm.
një pjesë e madhe e fuqisë lëvizjes të vendit ka ikur. Censusi e nxjerr Shqipërinë 1.6 milion banor rezident. Hiq moshën e tretë, hiq fëmijët, hiq ata që punojnë në administratë, janë të shumtë. Administrata ka ardhur duke ofruar. Është një pjesë shumë e vogël e asaj që mund të prodhoj, po themi një lëvizje dinamike për të zgjuar dhe të tjerët nga gjumi. Kështu që mendoj që qenia e Ramës 3, 4, 5 apo 10 mandate nuk lidhet më me dëmin e pakthyeshëm sepse ai dëm e ka bërë. Pra nuk ka pas Shqipëria një qeveri që në 10 vjet ket pas një buxhet këtyre për masave, të ket marrë një borxh këtyre për masave, të ket marrë ndihmë këtyre për masave, dhe investimet publike i ka katastrofë. Më thënë, Edi Rama, tani në fund mandatit, po hap një tunel edhe po rregullon dy rrugë. Imaginoni çfarë është bërë deri në vitin 2018, nëse nuk gaboj, edhe deri në 19-ën, investimet e huaja më të mëdha në Shqipëri kanë qenë prapë të ardha që vinin nga TAPI dhe hidrocentralit e Devollit, investimet në qeveritë më pashme. Pra, nga kjo pikpamje, por dëmi, mendoj unë, më i madh dhe që atë nuk ka, është vështirë ta kthej dikush, sepse ekonomia mund të rregullohet, lufta kundër drogës mund të merret, krimi mund të eliminohet, pra mjafton një vullnet politik shumë fort, shumë investim, patjetër. Dëmi që është i parikuperueshëm, deformimi i demokracisë. Pra kjo është e parikuperueshme. Pra Shqipëria kaloi një fazë tranzitore nga komunizmi, fazën ku jemi sot, patëm një moment që menduam që ne arritëm demokracinë, ne arritëm rregullat e lojës dhe papritur gjendemi në një vend që jemi prap aty ku kishim qenë. Pra jemi një shtet, një lloj si Serbia, një lloj si Turqia, Hungaria pak më ndryshe sepse si Orbani, si Vučići, si Erdogani të paktën kanë një ideologji, kurse ky joni nuk ka as ideologji, nuk ka as frymëzim, nuk ka as pikpamje politike, as nacionalist, asgjë. Ky ka vetëm pushtetin ideologji dhe kjo është shumë e vështirë. Frazën pak për spakun i cili si spaku si agjensi diskutohet shumë. Nuk besoj se duhet të ketë një